autoritetin, ajo mund të ushtrojë autoritetin e saj nëpërmjet vendimeve të mira kushtetuese që detyrojnë institucionet të ecin në një rrugë kushtetuese dhe ligjore. Kjo është e vetmja formë që gjykata kushtetuese. Ajo nuk mund të imponojë diçka tjetër përveç se bërjes së vendimeve. Prandaj thash, vendimi që ajo ka nxjerrë dhe thotë që kuvendi duhet ndrejtohet zyrtarisht për këtë çështje është detyrues dhe me këtë i është imponuar kuvendit, pavarësisht ndarjes pushteteve, pavarësisht kuvendit, pavarësisht se jemi një republik parlamentare, por gjykata kushtetuese është institucion shumë i fortë dhe kanë detyrimet çdo institucion të zbatojnë vendimet. Është njësoj si thuash, deputeti nuk mund zbatojë një vendim gjykate penale, e cili e ka dënuar me burg. Asnjë ligj dhe askush nuk e njeh këtë pjesë, pra deputeti është i detyruar ta zbatojë vendimin e gjykatës. Ky është ligji. Pavarësisht mendimit, e pëlqen se pëlqen, voton pro, voton kundër, është i detyruar ta zbatojë. Kjo është e njëjta situatë dhe me rastin e gjykatës kushtetuese. Zoti Rame, rrezikon që ky rast të kthehet në një precedent të rrezikshëm? Po, në mënyrë të padiskutueshme është precedent shumë i rrezikshëm, është një konflikt i pastër institucional, është një çështje e cila një majorancë mbas edhe fort me gjendjen që është aktualisht kërkon të imponohet një pushteti tjetër që është pushteti gjyqësor. Nuk zbatohet vendimi i gjykatës kushtetuese, precedent shumë i rrezikshëm, rrezikojmë të kalojmë në deformime të shtetit ligjor, të parimeve kushtetuese, të rrugës cilën ne duam ndjekim, pra të një shteti ku dominon ligji, dhe bëhet precedent që në çdo rast kush ka shumicën brenda kuvendit, kush ka 71 mandate, të mbrojë të ngjashmit të tij, që do të thotë asnjë deputet i cili i përket një shumice, kushdo shumicë qoftë kjo nesër, të përdorin të njëjtin parim, duke abstenuar dhe duke mos dërguar konflikte të mandatit, siç e përcakton kushtetuta, në gjykatën kushtetuese. Ka ndodhur dhe herë të tjera kur kemi pasur tentativa për të bllokuar institucione të ndryshme, por janë në raste shumë të rrezikshme dhe ky moment duhet të jetë, mendoj, shenjë reflektimi për majorancën në mënyrë që mos të përsëritet ose të gjejë një formë rregullimi për të vajtur në gjykatë kushtetuese ky mandat sa më shpejt. Do jetë shumë e vështirë, mendoj, duke parë qëndrimin e majorancës dhe pushtetit, mbetet vetëm mekanizmat ligjor që do përdori tashmë në parlament opozita dhe ndonjë formë tjetër për të vajtur dhe njëherë çështjen në gjykatën kushtetuese. Për ta thjeshtuar për çdo kënd që na ndjek edhe nuk e ka të qartë të gjithë panoramën e kësaj ngjarje, cila do të ishte rruga e drejtë dhe më e shkurtër e gjithçkaje që ndodhi dhe futi në qorsokak këto institucion? Rruga më e shkurtër do të ishte në momentin që kemi një kërkesë nga 28 deputet të Kuvendit të Shqipërisë, ku thuhet që njëri prej deputetëve të Parlamentit të Kuvendit të Shqipërisë është në papajtueshmëri, mandati i tij është në papajtueshmëri me kushtetutën, atëherë është ekskluzivitet i gjykatës kushtetuese për ta marrë në shqyrtim këtë fakt. Pra që nga ky moment duhet të fillojë punën gjykata dhe mos të bëj ping-pong me parlamentin. Po, patjetër, dhe gjykata duhet ta shqyrtonte në themel. Pra kemi konflikt, s'kemi konflikt sepse rruga e ndjekur është e drejtë, ka ardhur nga 1/5 e gjithë anëtarëve të Kuvendit të Shqipërisë. Dhe këtë e përcakton kushtetuta se si drejtohesh dhe në këtë moment merrte zgjidhje çështja dhe nuk do kishim diskutime. Pra mund ta kishte mbajtur mandatin zonja Gjashkë apo mund ta kishte dorëzuar. Kjo do të ishte e gjithë zgjidhja dhe do të ishte edhe më e thjeshtë dhe për politikën, por kuptohet që këto raste për shkak të rëndësisë së tyre, të gjitha palët, kryesisht pushteti në këtë rast, kërkon të maksimalizojë ose kërkon të marrë sa më tepër kredo politike, duke bërë këtë treguesin e fuqisë ose sa herë që demonstrojnë fuqi, duan që të jenë ata të parët. Majoranca fatkesisht për shkak se ka pasur një sër skandalesh, mendoj qeveria ka kuptuar që e ka të vështirë tashmë të lëshoj qoftë një deputet apo një ish ministër, sepse në sytë e publikut, në sytë e gjithëve, duket që ka problematika, sepse shumë nga ministrat, ish ministrat, deputetet ose kryetarët e bashkive tashmë janë proceduar penalisht ose janë të dënuar penalisht, dhe humbja dhe një tjetri funksionari të rëndësishëm do ishte problematike, mendoj. Pra do ishte dhimbje koke për anën politike. Vendimet e gjykatës kushtetuese janë të detyrueshme apo të lënë mundësi të vendosur sikur se ndodhi në këtë rast? Janë në mënyrë të padiskutueshme të detyrueshme. Nuk ka interpretime në vendimin e gjykatës kushtetuese. Pra nëse gjykata kushtetuese përcakton diçka, thotë që kjo është rruga apo kjo është jo kushtetuese dhe nuk duhet zbatohet, më atëherë këtu është mbyllur diskutimi.
këtë mund ta thonë çdo edhe një student i vitit parë të fakultetit drejtësisë, sepse gjëja parë në hierarkinë e normave vjen kushtetuta, pra mbi kushtetutën nuk ka. Dhe të gjithë normat e tjera ligjore, rregulluese dhe të gjithë pushtetet vijnë nën kushtetutë. Kështu që në këtë formë gjykata kushtetuese me vendimet e saj, që dhe ajo mund të ketë pak vend për të përmirësuar, por kjo është një diskutim krejtësisht tjetër, do vi drejt një rruge që të detyrojë të gjithë institucionet e tjera të zbatojnë vendimet e saj. Zoti Rama, shumë faleminderit që ishit me ne. Faleminderit.